Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vdekja e nënë e bijë që na tronditi të gjithëve, 10 muaj më vonë del informacioni që nuk pritej. 10 muaj pas ngjarjes së rënë në kryeqytet ku policia gjeti të vetë flijuara dy pjestaret e familjes Josifi, Anisa dhe Zhaneta Josifi, dhe në gjendje të rënd pjestaren e tretë, Blerta Josifi, Prokuroria Tiranës ka arritur në konkluzionin se vdekja e tyre ka ardhur për shkaqe natyrore dhe jo nga ndonjë veprim kriminal apo të shtyr nga dikush. Në këtë kushte, organi i akuzës ka pushuar hetimet të nicura për shkak të vetvrasjes, vendimi i cili është miratuar në gjykat nga gjyqtari Kastriot Gramshi. Konkluzioni i organit të akuzës erdhi pas një hetimi të gjatë në lidhje me këtë rast të pazakontë, ku në pyetje u morën shumë persona që kishin pasur kontakte me të ndjerat, si edhe kqyrën aparate telefonike të tre pjestareve të familjes Josifi. Si pas ekspertëve, në telefonat e tyre nuk u gjetën të instaluar aplikacionet të rrjeteve sociale dhe nuk u konstatuar përdorimi i tyre ndërsa viktimat dhe Blerta Josifi nuk kanë patur komunikime me personat të tjerë, por vetëm me njëra tjetrën. Po kështu, në materialin e prokurorisë, thuhet se në banesën e tyre nuk është konstatuar të kenë hyrë personat të tjerë të jashtëm, pasi ato i kishin të prej marrëdhëniet me të gjithë. E mbijetuara Blerta ka treguar se nuk kanë qenë të shtyrë nga asnjë person i tretë për të bërë zgjedhjet e tyre rreth besimit fetar. Madje mamaja e tyre, Zhaneta, në fillim kishte qenë kundër e më pas e kishte praktikuar edhe ajo vetë këtë besim. Ato kishin rreth 5 vite që nuk shkonin më në kishë, por e kishin vazhduar vetë rrugëtimin me Zotin. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.